humbëm nga Sebiala. Klithje gëzimi, mërzi hidërimi. Njëri ngredulli fitore me pije të shtrenjtë, tjetri pezmët nga zymësia e humbjes ka përdin pështyme në fytin e tharë. Të ndarë gati në qysmë, ca të vrentur, e ca fityrë qeshur, por të gjithë humbën, edhe ata që gëzojnë fitoren. Humbëm jetë në Elbasan. Familja do e qaj, do e vuaj mungesën e ti dhe do i shfaqit kujtimi i hidhur sa herë sheh një kuti votimi. Humbëm edhe një ish oficer elit që hoqë uniformën e njeriu të ligjit dhe veshi kostumin e burkut me mantelin e kriminelit. A i tërgjet në qeli, duke lën jashtë, po brenda burkut të mendjes, katër fëmijë të mitur që do presin gjatë, shumë gjatë pa babain e tyre. Të gjithë për vota, të gjithë për qëllimin pushtet. Humbëm një president, e humbëm përfundimisht, por fatkesisht do e kemi përjetësisht, të pak të nëtërin e korrikun e një viti më pas. Naftoj që në vend të votës, të shkundim në përduar së pata, por të mprehura mirë për të prerë jo dru, por duar njerësish. A i humbi moralisht dhe përfundimisht postin, por jo vullën institucionit që e mpa njëshur pas qepit, sepse i e pushtet. Humbëm edhe një kandidat për deputet nga radhët e partisë së presidentit duar prerës, që i dha votuesit të ti 100 dolar, jo se ishte aq gjymert që ndihmon të varfrit, por kishte fort bosh portofolin e mendjes. Humbëm një lider opozite, edhe pse a i fitoj vetëm veten, në ekstazën e rreme të rritjas në vrapim, por jo të ngjitjes në podium si i pari. Humbëm edhe kryeministrin që mban medaljen e tretë të artë në qafë, por i rëndon shumë dhe do i duhet të ul kokën, atë krye që kur se ka ullur. Humbi vet Rama, se përball do ketë rival gjithnjë humbës, duke lën kryeministrin me dilemën, jam uni fort, apo është kundërshtari i dobët? Kjo pikpyetje për të ka një përgjigje, që ai nuk do të donte kur ta pranonte, edhe pse është aq pastër si vet drita, kundërshtari është fort i dobët. Po, fituesi pas një fitore, a ka humbur? Bashë a u rritë krahasuar me humbjen e rënd të vitit 2017, por ai nuk rikuperoj dot ajsa të merte pushtetin dhe fitoj vetëm humbjen e ti. Kaq nuk mjafton, dhe sot dikush duhet të mbaj përgjegjësi morale, por edhe institucionale. Basha duhet ta bëj këtë, jo duke u dërhequr si humbës dhe të qëndrojë në gar brenda partisë për të festuar fitoren e tij para rivalëve demokrat, që sado të fortë jenë, do mposhten po aq lehtë. Basha duhet ta kuptojë se kundërshtar politik ka Ramën, dhe jo rivalët brenda partisë, pasi qëllimi nuk janë çelësat e një zyre partie, por përgjegjësia e pushtetit ekzekutiv që kurrë nuk e fitoi. Humbën edhe ambasadorët e huaj, ata që futen seli më seli skut më skut për të mbajtur stabilokraci, por si humbës të mdhenj nuk sollën me vete demokracinë. Humbi edhe Kim, vinë si fitimtar dhe vizionar dhe ikin si humbës, pa e kuptuar. Me dekada pa e kuptuar. Nuk bëri më shumë se dy paraardhësit e fundit, Arvizu dhe Lu. Madje bëri identik si ata. Kim ngjiti të njëjtat shkallë nga kishte kaluar Arvizu në vitin 2011 dhe u fut në të njëjtën palestër shkolle që mban emrin e heroit Vasil Shanto, duke shantazhuar numëruesit që të vijojnë numërimin e votave. Humbi Kim edhe si Lu, që tha se tashmë peshqit e mdhenj të korrupsionit dhe krimit të organizuar do ndëshkoheshin nga drejtësia e re. Por as sardelet e keqëshqyera nuk po shohim në qeli. Ata humbën, por krye humbësit jemi ne. Votuesit e thjeshtë, që me militantizëm zjarr në kokë apo të ftohtë në mendje, shkuan para kutisë së votimit për të kërkuar vijimin e pushtetit apo për ta ndryshuar atë. Humbëm sot, por do humbasim edhe në vijim, sepse ata që humbën po bëjnë përgjegjës fqinjin që votojnë ndryshe, duke ia kthyer me hakrim. Mirë ta bën pushteti, a e votove? Vuaj tani aty, mos u anko. Dhe kjo është humbje e madhe. Të paktën, e drejta për të ankuar nuk duhet ndëshkuar kaq lehtësisht. Kush fitoi?